أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Umar radhiyallahu anhu Po vjen përmendja e fitoreve të arritura në kohën e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu. Alama Shibli Nomani është një nga biografët e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, i cili ka përmendur fitoret e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu si dhe shkaqet dhe faktorët mbrapa tyre. Ai shkruan: çdo historiani do t'i lindi natyrshëm këto pyetje që si disa njerëz nga shkretë të tjera arritën të përmbysnin sundimin persian dhe bizantin. A ishte një ngjarje që përbënte përjashtim? Nëse po, megjithatë duhet të kishte pasur shkaqet. A mund të krahasohet kjo ngjarje me sundimin e Aleksandrit dhe Xhengiz Khanit? Sa kishte ndikuar udhëheqja e kalifatit në atë që ishte arritur? Ne pikërisht duhet të përgjigjemi këtyre pyetjeve, megjithatë është e nevojshme që në fillim të përmendet shtrirja e fitoreve të Hazrat Omerit si dhe sipërfaqja e tyre. Sipërfaqja e territorit që sundohej nga Hazrat Omerit radhiyallahu anhu ishte 2.251.030 milje katror. Pra, nga Meka e ndritshme 1.036 milje nga veriu, 1.087 milje nga lindja dhe 483 milje nga jugu. Të gjitha këto janë fitoret e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu në një periudhë pak më shumë se 10 vjet. Informacioni në prapasken që ju kem rrëfyer është e nevojshme për të kuptuar përmasat e këtyre fitoreve. Së pari dua t'ju citoj mendimin e historianëve perëndimor mbi këto fitore. Historianët evropian janë përgjigjur pyetjes së parë duke aluduar se aso kohe persianët dhe bizantinët, të dy perendorit, kishin rënë nga zeniti i tyre në përputhje me ligjin e natyrës. Në Persi, pushteti i Khosro Pervizit tashmë ishte plotësisht i coptuar, sepse nuk kishte mbetur asnjëri i denjë që mund të mbante frenat e shtetit. Obortarët dhe këshilltarët e perendorit kishin filluar të thurnin komplote kundër njëri tjetrit, dhe kjo si rrjedhoje kishte shkaktuar ndryrimin e shpesht të pushtetarëve. Vetëm brenda 3 apo 4 vjetësh, udhëheqjen e shtetit kishin marrë njëri pas tjetrit udhëheqës. Një arsye ka qenë edhe kjo që sekti Mezdikia ishte bërë mbizotrues dhe ky sekt ishte i prirë ndaj ilhadit, pra devijimit dhe zëndakas ose herezis. Ndër doktrinat e këtij sekti ishte mendimi që njerëzve të largohen indjenjat e lakmis dhe mosmarrveshjet reciproke, si dhe të gjitha pronat të konsiderohen të përbashkështa, përfshirë edhe gratë. Pra gruaja nuk gëzonte asnjë respekt apo pozitë në këtë shoqëri.
Kjo ishte pikpamja e tyre përmes së cilës istarët e kësaj rrymë synonin të reformonin fenë zoroastriane. पाक और साफ हो जाए। Disa i kanë quajtur këtë si një lëvizje shoqërore që kishte për qëllim reformën e fesë zoroastriane. तश्ती मजहब को मुसफ़ा करना था। Ndonse Noshervan kishte arritur të mposhte përhapjen e kësaj feje me shtypje dhe dhunë, por nuk mund t'i të zhdukte atë plotësisht. लेकिन बिल्कुल मिटा ना सके। Kur Islami mbriti në Persi, istarët e këtij sekti i konsideruan muslimanët të mbështetësit e tyre, pasi ata nuk kundërshtonin asnjë feje apo besim tjetër. किसी मजहब और अकायद से तारुज़ Kjo është pikpamja e historianëve europian. Ata gjithashtu kanë shkruar që sekti nestorian i të krishterëve gjithashtu po përndiqej dhe persekutohej nga pushteti, por me ardhjen e muslimanëve ata gjithashtu fituan mbrojtje dhe paqe. Në këtë mënyrë, pa ndonjë përpjekje të veçantë, muslimanët arritën të gjenin mbështetjen e dy grupeve të mëdha fetare. Perandoria romake gjithashtu kishte humbur shkëlqimin e saj, ndërkohë konfliktet dhe दखल था, mosmarrveshjet e brendshme të krishterëve kishin arritur kulmin. बल्कि उसकी वजह से खुद सल्तनत Meqense kisha dhe shteti nuk kishin ndonjë vije ndarse, prandaj mosmarrveshjet fetare ndikonin në dobësimin e mëtejshëm të pushtetit. यूरोपियन मोरखीन Allama Shibliu ka kundërshtuar këtë mendime të historianëve europian, si përgjigje ai shkruan, ndonse kësaj përgjigje उससे ज्यादा nuk i mungojnë faktet, por me gjithë përshkrimin që i është dhënë, mënyra e të argumentuarit është një fasadë e falsifikuar që nuk është vetëse një sofistik evropiane. रूज पर नहीं रही थी। Padyshim, perëndorit bizantine dhe persiane nuk ishin në kulmin e tyre. Megjithatë, si rrjedhoi e kësaj situate, ato ndoshta nuk mund t'i bënin ballë ndonjë perëndorie tjetër të fuqishme, por nuk ishte mundur që ato të rënoheshin aq tragjikisht përpara një populli të shkret e të thjeshtë si arab. आयते हर पर जो किताब में लिखी Bizantinët dhe persianët ishin të zotë në luftë. Libra që ishin shkruar veçanërisht për taktikat luftarake në Greqinë e vjetër, të cilat gjenden edhe sot tek kësaj dite, përdoreshin si lëndë për edukatën ushtarake të bizantinët. Përveç kësaj, nuk u mungonte asgjë nga mjetet dhe armët për përgatitjen ushtarake. Ushtria kishte në disponim të gjitha llojet e armëve luftarake dhe asnjëherë nuk u binte numri i luftëtarëve. Por mbi të gjithë, kundër muslimanëve këtë ushtri nuk duhet të shkelnin ndonjë vend tjetër. Përkundrazi duhet të mbronin tokën e tyre duke qëndruar nëpër kështillat e tyre të fuqishme. जो ईरान की शान शौकत का इंशबाब था। कैसर रोम ने ईरान पर हमला किया और Vetëm कदम पर फतूहात हासिल pak kohë para se të sulmonin muslimanët në kohën e Khusro Pervezit, e cila ishte periudha e artë e persianëve, perëndori romak Cezari sulmoi Iranin. Ai shënoi fitore në çdo hap dhe përfundimisht mbriti deri në Asfahan. है कि सल्तनत को Provincat e Sirisë që persianët i kishin zaptuar përpara, ai i pushtoi sërish dhe duke përmbysur sistemin e vjetër, vendosi rendin e ri politik. कौम और कदीम सल्तनत Është një fakt historik që deri në periudhën e Khusro Pervezit, pushteti i persianëve shquhej për madhështinë dhe shkëlqimin e tij. सल्तनत के अज्जा Periudha nga koha e vdekjes së Khusro Pervezit dhe deri në ardhjen e muslimanëve është vetëm 4 vjet. हुआ Derisa mund të dobësohej një popull i tillë dhe një perëndori kaq i lashtë, हाट कायम हो गए। padyshim, ndrimi i shpesht i sundimtarëve kishte ndikuar në sistem, por bazat e pushtetit, pra cesari, ushtria dhe sektori i të ardhurave nuk ishin ndikuar as pak. Prandaj kur Yazdgerdi mori frenat e pushtetit dhe administrata u përqendrua në vendosjen e rendit dhe në reformë, shkëlqimi i tyre u kthye menjëherë. का एक फिरका है जिसका अकीदा था Ndonse sekti Mezdakite और बशरियत ekzistonte në Persi, por nuk kemi arritur të gjejmë ndonjë dëshmi historike se ata të kenë dhënë muslimanëve ndonjë mbështetje apo ndihmë të mirëfillt. Në të njëjtën mënyrë edhe kontributi i sektit nestorian
nuk përmendet asgjë kund. जो मिस्र और ईरान और रोम की जंग में Nestorian është një sekt i krishterë i cili besonte se natyra hyjnore dhe njerëzore ekzistonin të ndarë në qenien e Hazrat Isait alayhis salam. Madje vet historianët evropian nuk kanë cituar kur mosmarrveshjet e tyre fetare si një shkak i rënies së tyre. की ऐसी तरतीब जिसमें सिपा Krahas kësaj gjendjeje, hidheni një sy arabëve. फौज के दरमियान में खड़ा होता है Të gjitha forcat e ushtrisë që ishin të angazhuar në luftrat në Egjipt, Persi dhe Bizantin, edhe nëse bashkoheshin, nuk mund të kapnin shifrën 100.000. चिलता लोही या फौलाद की पोशाक जो Arabat ishin aq larg nga stërvitja dhe përgatitja ushtarake sa që lufta e Jermukut चार आयना फौलाद ishte betejë e parë, kur arabat kishin bërë rreshtimin e trupave sipas mënyrës së tabijës. जेहलम Nga tabia nënkuptohet vendosja e ushtarëve sipas rregullave të saktuara, në të cilën से जंग था kryekomandanti apo mbreti i cili udhëheq ushtrinë qëndron në zemër të ushtrisë. Çdo ushtar pers ishte i pajisur me përkrenare, mburoje, parzmore, korac, rripat prej metali që vjeshin mbi gjoksin, रिकाब लोहे shpinën dhe të dy kofshët, dorashka prej metali, rripat të zëngjirt në helmet si dhe kapucat ushtarake. गुर्ज एक हथियार का नाम है जो ऊपर से गोल और मोटा होता है और नीचे दस्ता Ndërkohë, në krahasim me këto arabat kishin vetëm përkrenare, e cila në shumicën e rasteve ishte prej lëkure. रस्सी Pra, të gjitha veshjet ushtarake të ushtarëve persian ishin prej metali për mbrojtje. Ndërkohë, nëse arabat kishin diçka, ajo ishte vetëm prej lëkure. Samari i tyre तो समझा कि तकले या ishte gjithashtu prej druri. Arabët nuk i njinin armët si topuz apo përdorimin e shkallëve të litarit. Topuz është një armë që ka shkop të trash për e hekuri, me kokë të madhe, të rumbullakat, zakonisht me thumba që përdoren në kohë të vjetra për të goditur armikun. सल्लल्लाहु Shigjetat e arabëve ishin aq të vogla e të dobta sa që kur persianët i kishin parë për herë të parë në luftën e Qadisiyes, ata kujtuan se ato ishin akrepa apo furk. कर दिया था Tani duke arsyetuar shkaqet e vërteta që ju mundësuan fitore muslimanëve, Allama Shibliu shkruan: Sipas nesh, përgjigjja eksakte e kësaj pyetjeje është vetëm kaq, se profeti i Islamit sallallahu alaihi wasallam o kishte ngjallur muslimanëve aq shumë bindje, frumëzim, vendosmëri, vullnet dhe trimëri, të cilat Hazrat Omeri vetëm i kishte qelikosur dhe u kishte dhënë një forcë më të hofshme, sa që perëndoritë persiane dhe bizantine nuk mund t'i bënin ballë, edhe nëse të ishin në kulmin e tyre të fuqisë. जंग के लिए जब Megjithatë, शाम के अजला से उठे तो तमाम kësaj fryme ishin bashkuar edhe faktorë të tjerë, तुमको फिर इस मुल्क të cilët ndonse nuk luajtën ndonjë rol të rëndësishëm në fitore, por kontribuan në ngritjen dhe vendosjen e pushtetit. रोमियों की Ndër këta faktorë i pari ishte drejtësia dhe ndershmëria e muslimanëve. Çfarëdo vendi që pushtonin, muslimanët u linin banorëve përshtypje aq të mira përmes shembullit të drejtësisë dhe sinqeritetit, saqë pavarësisht kundërshtimit në pikpamjet fetare, ata nuk donin humbjen e muslimanëve. यानी रियाया की तरफ से किसी Para luftës së Jermukut, kur muslimanët u detyruan të tërhiqeshin nga disa rrethe të Levantit, populli krishteri përsoli duke thënë: Zoti ju sjell sërish si sundimtar në këtë vend. Ndërkohë, hebrejt me Toratin në dorë zotoheshin: derisa jemi të gjallë, Cezari nuk mund të shkel këtë tokë. पता कर लेने पर भी Pushteti i bizantinëve në Levant dhe edhe në Egjipt ishte autoritar dhe tiranik, prandaj ata sunduan vendin vetëm përmes fuqisë së shtetit dhe ushtrisë së tyre. Ndërkohë, populli nuk ishte më të. में उनसे बहुत मदद मिलती थी Kur muslimanët përmbysen sundimin e tyre, horizonti ishte i pakufishëm dhe i hapur për ta, dhe nuk kishin asnjë pengesë nga populli. अव्वल अव्वल हमला Krahas kësaj, gjendja e persianëve ishte krejtësisht ndryshe. अरब आबाद Brenda kupolës së perandorisë ishin principat të shumta që sundoheshin nga feudal të mëdhenj. Këta feudal që pushtonin rrethe dhe provinca të mëdha nuk luftonin për perandorinë, përkundrazi për pushtetin e tyre individual. कुछ देते थे Kjo është e arsyeja që edhe pas fitores së frontit qendror, muslimanët në çdo hap u përballuan me vështirësi dhe pengesa. Megjithatë,
Me që populli thjesht po I përkrahte muslimanët, ata kishin më të lehtë shtrirjen e pushtetit. हो गए और मुसलमान हो जाने पर वो मुसलमानों के दस्तों बाजू बन Një tjetër faktor I rëndësishëm ishte që në fillim frontet e para të luftës ishin Levant dhe Irak, vendet ku banonte popullsia arabe në shumicë. Në Damask të Levantit, fisi Ghassan sundonte vendin dhe ishte vetëm me emër nën pushtetin e Cezarit. Në Irak, fisi Lakhmi kishte autoritet në vend, edhe pse I paguanin Khusros diçka si haraq. Meqense këta arabë ndiqnin fenë e krishterë, prandaj në fillim ata I kundërshtuan muslimanët, por ndjenja e lidhjes kombëtare nuk mund të fshihej. Shumë shpejt disa kryetarë të rëndësishëm në Irak pranuan Islamin dhe më vonë u bën mbështetës dhe aleat të muslimanëve. Arabët e Levantit gjithashtu përqafuan Islamin dhe shpallën pavarësinë nga sundimi bizantin. Në këtë kontekst, përmendja e emrave si Gjengizi dhe Aleksandri është plotësisht e papërshtatshme. उस पर लटका दी Sigurisht ata dy kishin shënuar fitore madhështore, por shtrohet pyetja: si arritën ata këto fitore? बशिंदे और आज़ादी पसंद थे Përmes shtypjes, tiranisë dhe masakras barbare? इसी तरह फारस Të gjithë e njohin historinë e Gjengizit. Nëse krahasojmë fitoren e Aleksandrit me fitoret e muslimanëve, do të gjejmë se kur ai shënoi fitoren në Sur, një qytet të Sirisë, me që banorët e këtij qyteti I kishin dhënë një qendresë të guximshme Aleksandrit, ai lëshoi urdhër për ta varur kokat e tyre, kokat e 1000 banorëve të tyre në murin e qytetit. आमतौर पर मशहूर Përveç kësaj, ai shiti si sklever 30.000 burra dhe gra që jetonin atë qytet. Nuk u fal jeta e asnjërit prej banorëve të vjetër, të cilët kishin shprehur dëshirë për të jetuar në liri. देरपा नहीं Në mënyrë të ngjashme, kur ai imposhti qyteti Istekhr të Persisë, I cili është një nga qytetet e lashta të Iranit, masakroi të gjithë burrat e qytetit. Po ashtu janë një sër aktesh të mizorisë barbare që I atribuohen Aleksandrit të Madh. यही वजह है कि चंगेज पुख्तो नस्ल Si mund të krahasojnë këto akte me fitoret e muslimanëve? जितने बड़े बड़े Është një parim I përgjithshëm सबके që shtypja dhe padrejtësia nxisin përmbysjen e një perandorie të tërë. सानों की फतुहात Është e vërtetë që mizoria dhe shtypja nuk mund të qëndrojnë përgjithmonë. Prandaj edhe perandorit e themeluara nga Aleksandri I Madh dhe Gjengizi nuk zgjatën shumë. से बिल्कुल तारुज नहीं किया जा सकता था Megjithatë, kësaj soje mizorish japin rezultate për fitoret e menjëhershme. के दौरान में Pasi një vend I plot इसके अलावा nënshtrohet nga frika dhe tmerri. दुश्मन से किसी मौके Po ashtu, meqense pjesa më e madhe e popullsisë tashmë është masakruar, prandaj nuk mbetet më as frika e kryengritjes apo revoltës popullore. Kjo është arsyeja që Gjengizi, Nebuchadnezzari, किसी की नाक Taimuri dhe Nadir Shahu, që ishin pushtëues të mëdhenj, ishin gjithashtu që të gjithë mizor dhe të pamëshirshëm. यानी एक Ndërkohë, në fitoret e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu nuk u kundërvu asnjë ligj dhe nuk u bë asnjë padrejtësi. Lëreni urdhërin për të vrarë burrat. Në periudhën e tij nuk lejohej asnjë pemë të pritej. Fëmijëve dhe të moshuarve nuk u shkaktoi asnjë dëm. Nuk lejohej të vritej asnjëri, përveç se në luftë të ashpër. Në asnjë rrethan nuk lejoheshin tradhtia dhe shkelja e marrëveshjes apo veprime mashtruese kundër armikut. पूजा की कीमत Oficerët kishin urdhra të prerë për të mos vepruar me dredhi gjatë luftës, për të mos qëndruar dhe cenuar trupat e armiqve, për të mos lënduar fëmijët. Ata kishin urdhra që të luftonin në mënyrë të hapur dhe jo fshehurazi. Atyre që pas nënshtrimit ndaj sundimit të muslimanëve kishin shpallur revolt, u kërkohej zotimin e marrëveshjes dhe liheshin me amnisti dhe falje. एक साल तक उनसे जिजिया न लिया Për shembull, banorët e Arbasusit kishin shkelur marrëveshjen e tyre 3 herë. का जवाब देते हैं Pra, Arbasusi është një qytet që ndodhet në kufirin e fundit të Sirisë dhe kufizohet me Azinë e vogël. Hazrat Omeri radhiyallahu anhu I ndeshkoi vetëm duke I dëbuar nga qyteti. गुजर के साथ Por njëkohësisht ai urdhëroi që ata të dëmshpërbleheshin për prunat e tyre, इसके अलावा tashmë të pushtuara nga muslimanët. जंग में शरीक रहते थे Alama Shibliu shkruan më tej: Nëse hebrejt e Hajberit ishin përzërën nga toka e tyre si ndëshkim për shkak të nxitjeve, komploteve kundër mbështetit dhe revoltës së tyre, Hazrat Omeri urdhëroi
që të paguheshin pronat e pushtuara. जोश पैदा होता था। Përveç kësaj, ai dërgoi mesazh në rrethe që kudo që do të kalonin. Pra, ai dërgoi mesazh në rrethe që kudo që do të kalonin këta njerëz të dëbuara, do t'u ofrohej çdo lloj ndihmë. Nëse ata vendosin për të jetuar në një vend, atëherë të mos kërkohen taksat për një vit. Pastaj e shkruan: ata që shprehen se në histori kanë qenë edhe figura të tjera të cilat kanë shënuar arritje të ngjashme me Hazrat Omerin radhiyallahu anhu, duhet të tregojnë gjithashtu se cili sundimtar ka fituar qoftë një pëllëm tokë të huaj, duke përmbajtur të gjitha këtyre rregullave dhe parimeve. Përveç kësaj, Aleksandri dhe Xhengizi gjithmonë merrin pjesë në çdo luftë dhe ishin të pranishëm në çdo situatë dhe udhëhiqnin ushtritë e tyre gjithmonë si kryekomandant. Në këtë mënyrë, jo vetëm që ushtria gëzonte praninë e një kryekomandanti të kalitur, por ata gjithashtu luftonin të frymëzuar me dëshirën që të flijoheshin për prisjen e tyre. Krahas kësaj, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu gjatë mbar periudhës së kalifatit nuk po mori pjesë në asnjë luftë. Ushtrit po zhvillonin luftë në vende të ndryshme, por frenat e tyre i kishte Hazrat Omeri radhiyallahu anhu. Një tjetër dallim i madh dhe i qartë është që fitoret e Aleksandrit u ngjanin reve të ngarkuara, të cilat vinin rrëmbyeshëm, shkarkoheshin dhe lëviznin tutje. Këta njerëz nuk vendosën asnjë sistem qeverisjeje në vendet e pushtuara. Krahas kësaj, vendet e sunduara nga Hazrat Omeri radhiyallahu anhu kanë pasur një dallim të madh, që edhe pse kanë kaluar 1300 vjet, ato janë akoma në sundimin e muslimanëve. Hazrat Omeri radhiyallahu anhu vetë kishte themeluar sistemin e qeverisjes atje. Për sa i përket rolit të Hazrat Omerit radhiyallahu anhu në këto fitore, ai shkruan: përgjigjja ndaj pyetjes së fundit, sipas mendimit të përgjithshëm, është që roli i kalifit nuk ishte kaq i madh, madje të gjitha fitoret burohen nga indjenjat e vendosmërisë dhe nga frymëzimi i tyre. Megjithatë, unë nuk pajtohem me këtë. Edhe në periudhën e Hazrat Omerit, Hazrat Osmanit radhiyallahu anhu dhe të Hazrat Aliut radhiyallahu anhu, muslimanët ishin të njëjtë, por shikoni çfarë ndodhi. Padyshim, frymëzimi dhe vendosmëria janë cilësi të fuqishme, por ato mund të shërbejnë vetëm atëherë kur drejtohen prej atij i cili është gjithashtu po aq i vendosur dhe i frymëzuar. Këtu nuk ka nevojë për hamendësime apo argumentime, pasi vetë ngjarjet dëshmojnë të vërtetën. Kur lexuesi studion përshkrimet e atyre fitoreve, ai mund të kuptojë lehtë se e gjithë ushtria vepronte si kukull pas vullnetit të Hazrat Omerit radhiyallahu anhu. Disiplina dhe renditja e ushtrisë ishte rezultati i administrimit dhe planifikimit të tij. Hazrat Omeri radhiyallahu anhu vetë i mbikëqyrte çështjet si formimin e ushtrisë, stërvitje ushtarake, ndërtimin e kazermave ushtarake, ushtrimet e hipizmit, mbrojtjen e fortesave, urdhrat për të sulmuar në varësi të kohës së ftohtë apo të nxehtë, lëvizjen e ushtrisë, organizimin e sistemit të vazhgimit, përzgjedhjen e oficerëve ushtarak, përdorimin e mjeteve ushtarake për të pushtuar fortesat e të tjerë. Përmbushja e këtyre çështjeve dhe vendosja e tyre me fuqi dhe autoritet ishin vetëm aftësia e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu. Në fitoret e Irakut, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu po luante rolin e kryekomandantit. Kur ushtria nisej nga Medina, Hazrat Omeri vetë caktonte vendet ku ushtria duhet të bënte ndalime për pushim, madje ai e caktonte itinerarin që duhet të ndiqte ajo. Hazrat Omeri jepte porosi të detajuara në shkrim në bazë të këtij itinerari. Kur ushtria mbriti afër Kadisijes, Hazrat Omeri kërkoi hartën gjeografike në vendet dhe në bazë të asaj dhe dha udhëzime për formimin dhe rreshtimin e ushtarëve. Të gjithë oficerët në shërbimin ushtarak merrin detyra sipas urdhrave të Hazrat Omerit radhiyallahu anhu. Nëse ulëmtoni në tarikhet e beri, ngjarjet e Irakut me hollësi, do të shfaqet qartë se një kryekomandant po organizon prej së largu të gjitha manovrat dhe ushtrive dhe çdo lëvizje është kurdisur me kujdes për ti. Ndër këto luftra, që zgjatën pothuaj 10 vjet, ishin dy raste që me të vërtetë ishin më të rrezikshme. E para ishte betejë e Nihavendit.
kur iranianët i nxitën revolt në të gjitha provincat e Iranit dhe filluan mësym kundër muslimanëve me qindra mira ushtar. Rasti i dytë ishte kur perandori bizantin me mbështetjen nga banorët e Xhezires kishte mësyer për të rimarrë Homsin. Në të dyja këto raste ishte vetë udhëheqja e shkëlqyerës të Omerit radhiyallahu anhu, e cila arriti ta zhdukte shtrëngatën që shpërthehi fuqishëm dhe në anën tjetër shkatroi një hendek të pakapërcyeshëm. Pas një përshkrimi të hollësishëm të këtyre ngjarjeve, bëhet e qartë se qysh prej lashtësisë bota nuk ka njohur një triumfues dhe sundues të tillë, i cili ta pasqyroi fitoret dhe drejtësinë në mënyrë kaq të harmonishme. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i ka quajtur Hazrat Omerin radhiyallahu anhu si martir. Hazrat Abdullah ibn Omer radhiyallahu anhu përcjell se një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pa Hazrat Omerin të veshur në të bardhë, ai i pyeti: "A janë rroba të reja apo janë të lara?" Hazrat Abdullah ibn Omeri ka thënë se ai nuk mbante mend se si ishte përgjigjur Hazrat Omeri radhiyallahu anhu i kësaj pyetjeje, por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte lutur për ta dhe i kishte thënë: "Vishu në rroba të reja, kaloni jetë të lavdishme dhe vdis si dëshmor." Hazrat ibn Omeri shton më duket se profeti sallallahu alaihi wasallam i kishte thënë gjithashtu: "Allahu të dhuroft freskinë e dunjas dhe të ahiretit." Hazrat Enes ibn Malik radhiyallahu anhu përcjell se një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abu Bekri, Hazrat Omeri dhe Hazrat Osmani radhiyallahu anhu ngjitën në malin Uhud dhe mali nisi të lëkunde. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "O Uhud, mbahu, sot një profet, një i vërtet dhe dy dëshmor gjenden mbi ty." Hazrat Ubay ibn Ka'bi radhiyallahu anhu përcjell se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Xhibrili i kishte thënë se bota e Islamit do të vajtojë për vdekjen e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu. Në lidhje me dëshirën e tij për të rënë dëshmor, bashortja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe një herazi vajza e Hazrat Omerit, domethënë Hazrat Hafsa radhiyallahu anha, ka thënë se ajo ka dëgjuar të atin e saj duke u lutur: "Allahumma rzuqni qatalan fi sabilika wa wafatan fi baladin nabiyyika." O Allah, më dhuro martirizim në rrugën tënde dhe më jep vdekje në qytetin e profetit tënd. Ajo gjithashtu shton se e pyeta se si është e mundur kjo. Hazrat Omeri mu përgjigj: "Inna Allah ya'ti bi amrihi anna sha." Allahu vendos ashtu siç i pëlqen atij. Hazrat Muslim Maudi radhiyallahu anhu gjithashtu ka përshkruar lutjen e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu për martirizim. Ai shkruan: Hazrat Omeri radhiyallahu anhu ishte njëri kaq pranë Allahut, saqë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që nëse dikush do të ishte profet pas tij, ai do të ishte Omeri. Këtu nga termi pas meje nënkuptohet me njëherë pas tij. Pra, në sytë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, njeriu më i përshtatshëm, të cilin nëse Zoti do të lartësonte nga shkalla e dëshmorit në pozitën e profetit, sipas nevojave të asaj kohe, ai do të ishte Omeri. Madje kundërshtarët më të përbetuar evropian kanë shkruar që në historinë njerëzore rrallë herë vjen ndonjë figurë që mund të krahasohet me Omerin, i cili sakrifikoi gjithçka dhe i kushtua plotësisht Islamit. Madje ata tepronin duke thënë se përparimi i Islamit i atribuohet atij. Po ai Omer bënte këtë lutje: "O Zoti im, më mundëso të vdes në Medinë si një dëshmor." Hazrat Muslim Maudi shkruan më tej: Hazrat Omeri kishte bërë këtë lutje duke shprehur dashurinë e tij ndaj Zotit, por kjo lutje përfshinte edhe rreziqe. Kjo nënkuptonte se një triumfues i madh, i cili të ketë pushtuar të gjitha vendet muslimane, të mësyej Medinën dhe të martirizojë atë. Megjithatë, Allahu i Madhërisëm, i cili i di fshehtësitë e zemrës, ia plotësoi dëshirën e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, por një herazi mbrojti Medinën dhe rreziqet që fshiheshin në këtë lutje. Pra, një mosbesimtar i cili jetonte në Medinë e martirizoi atë.
Megjithatë, lutja e Hazrat Omerit tregon se sipas tij, nëse dikujt i jepet mundësia किसी औरत की बेटी बीमार të binte dëshmor për hir të Zotit, atëherë kjo do të ishte një shenje që ka fituar lidhjen me Zotin. एक रात Megjithatë, sot njerëzit kujtojnë se shenja e afërsisë me Zotin është që ai t'i shpëtojë jetën robit. गाय ने बर्तन में मुंह डाल Hazrat Muslim Maudi radhiyallahu anhu ka përshkruar ngjarjen e martirizimit të Hazrat Omerit radhiyallahu anhu dhe lutjen e tij. Ai shkruan: परेशान हो गई। Në histori përmendet se Hazrat Omeri radhiyallahu anhu gjithmonë lutej që të gjente vdekjen në Medinë dhe që ai të vdiste si dëshmor. डर गई, उसकी आंखों ली Vdekja është diçka e lahtarshme, e cila bën që edhe të afërmit të braktisin. Thuhet se një herë një gruaje kishte rënë sëmur vajza, ai lutej që vajza të shpëtonte edhe në vend të saj të vdiste ajo. Një natë, lopa e saj rastësisht zgjidhi litarin dhe futi kokën në një fuqi. Koka i mbeti në fuqi dhe ajo bashkë me fuqi në kokë nisi të sille andej këtej. Kjo pamje e lopës me diçka kaq të frikshme në kokë i kalli frik gruas. Sa i qeli syt, ajo trim nga diçka e çuditshme dhe e madhe që sille frikshëm gjithandej. Ajo kujtoi se ndoshta asaj është përgjigjur lutja dhe ka ardhur engjeli Azraili për t'i marrë shpirtin. Por ajo u ngrit sa kaq me vrull dhe i tha: "O Azrail, nuk jam unë e sëmur, por është ajo që është shtrirë andej. Shko dhe merrje shpirtin." Hazrat Muslim Maudi radhiyallahu anhu ka thënë: "Jeta është një dhunti kaq e çmuar, saqë njeriu bën çdo përpjekje për ta shpëtuar atë. Përpara ajo lutej për vajzën e saj, por kur ndjeu se jeta e saj ishte vetë në rrezik, ajo menjëherë bëri me dorë ndaj vajzës së saj që Azraili t'i merrte shpirtin e saj. शहीद कर दे। Njeriu nganjëherë ngelet pa kokër leku, ताला ने duke harxuar gjithçka për t'u shëruar nga ndonjë sëmundje. और वो एक मुसलमान Por sahabat kishin një dëshirë të flakt për të sakrifikuar jetën për hir të Zotit. ये कहा जाती है, Prandaj edhe Hazrat Omeri lutej që të martirizohen në Medinë. भी रिवायत मिल जाती है। Hazrat Muslim Maudi radhiyallahu anhu shkruan: "Unë mendova se kjo lutje e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu ishte shumë e rrezikshme. Ai nën kuptonte se armiku të mësionte Medinën dhe të martirizonte Hazrat Omerin në rrugicat e qytetit, por Zoti ja pranoi lutjen në një mënyrë krejt tjetër. Ai u martirizua në Medinë nga një njeri që njihet si musliman, ndonse në disa rrëfime vrasësi i Hazrat Omerit radhiyallahu anhu është përshkruar si një jo musliman, por në disa burime të tjera është përmendur se ai e quante veten si musliman. Megjithatë, vrasi përmes të cilit Zoti i bëri që të martirizohej Hazrat Omeri radhiyallahu anhu ishte një skllav. Kështu, kur njeriu ka dëshirë të madhe për të arritur diçka, ajo dëshirë kurrë nuk i bëhet taksirat apo fatkeqësi. हज़रत अबू बुर्दा अपने वालिद से रिवायत करते हैं, Hazrat Muslim Maudi radhiyallahu anhu kishte cituar këtë ngjarje gjithashtu në një fjalim. Ai tha: Hazrat Abu Burdaja përcjell nga babai i tij se Hazrat Auf ibn Maliku kishte parë në ëndër se njerëzit ishin mbledhur në një fush dhe një njeri prej tyre ishte pothuaj 3 krah më i gjatë se të tjerët. Unë pyeta se kush që ai? Mua mu përgjigj se ishte Omer ibn Hatabi. Unë pyeta sërish se pse ishte më i gjatë se të tjerët. Ata më thanë: sepse ka 3 cilësi. Në çështjet që i përkasin Zotit, ai nuk i friksohej qortimit të asnjërit. Ai do të fitojë gradën e dëshmorit dhe do të zgjidhet kalif. Hazrat Auf ibn Maliku radhiyallahu anhu shkoi te Hazrat Abu Bekri, i cili ishte kalifi në atë kohë, me qëllim që t'i rrëfente këtë ëndër. अपनी ख्वाब सुनाने के लिए। Kur ai i rrëfeu ëndrën, Hazrat Abu Bekri ftoi Hazrat Omerin dhe e përgëzoi atë. बकर ने हज़रत उमर को Pastaj e porositi बशारत दी। Hazrat Aufin औफ ने सिर्फ që të rrëfente ëndrën e tij. जब उन्होंने Sipas transmetuesit, kur Hazrat Aufi tha që ai do të bëhej kalif, Hazrat Omeri e qortoi atë dhe nuk e la ta fliste më. Pasi Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu ishte i gjallë. तो आप शाम की तरफ गए। Më vonë, kur Hazrat Omeri ishte zgjedhur si kalif, ai shkoi në Siri dhe aty u mbajti një fjalim. Gjatë fjalimit ai e pa Hazrat Aufin radhiyallahu anhu dhe e ftoi në foltore. उन्होंने अपनी Ai e porositi që të përsillte ëndrën. Dhe Hazrat Aufi rrëfeu të atë ëndër. कि मैं अल्लाह के मामले में Në fund, Hazrat Omeri tha: për sa i përket fjalës तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि se nuk i trembem qortimit të askujt në çështjet që i përkasin Allahut, unë shpresoj se Allahu më bëft për njerëzve të tillë. खलीफा मुकर्रर हो
Në lidhje me zgjedhjen time në krye të kalifatit, unë tashmë jam bërë kalif dhe i lutem Allahut që të më ndihmojë në përmbushjen e kësaj përgjegjësie. Për sa i përket çështjes së tretë, se do të bie dëshmor, unë nuk di se si mund të përmbushet kjo pjesë. Unë jetoj në gadishullin arab dhe nuk luftoj me fqinjet që në rrethojnë. Megjithatë, nëse do Allahu, ai do të më bashkojë me martirizim. Hazrat Anas ibn Maliku radhiyallahu anhu përcjell se Hazrat Abu Musa al-Ashariu ka treguar se kishte parë në ëndër disa shtigje që ai kishte ndjekur, por ato u zhdukën dhe mbeti vetëm një shteg. Ai e ndoqi atë derisa ngjiti në një mal. Kur mbriti në maje të malit, gjeti atje të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe pranë tij qëndronte Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu. Ai po thëriste Hazrat Omerin radhiyallahu anhu me dorë që të bashkohej. Atëherë, Hazrat Anesi u shpreh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pra ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Pasha Allahun prisi i besimtarëve ka ndruar jetë. Hazrat Anesi shton, unë mendova se këtë ëndër nuk do t'i shkruaj Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, pasi nuk desha të lajmëroja për vdekjen e tij. Said ibn Abu Hilahi ka përcjell se Omer ibn Hatabi radhiyallahu anhu i drejtua njerëzve në ditë xumaje, pasi përmendi lavdin dhe madhështinë e Allahut, ai tha: "O njerëz, un kam parë një ëndër dhe besoj koha e vdekjes sime është afruar. Un kam parë një këndes të kuq, i cili më çukiti 2 herë me sqep. Këtë ëndër i kam treguar Asma binte Umesin dhe ajo më ka shpjeguar se do të vritem nga një axhami, pra një banor jo arab." Në lidhje me ngjarjen e martirizimit të Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, gjejmë transmetime të ndryshme. Sipas veprës Tabaqat al-Kubra, atentati ndaj Hazrat Omerit radhiyallahu anhu ishte kryer ditën e mërkurë dhe ai kishte ndruar jetë ditën e njëjtë. Hazrat Omeri radhiyallahu anhu kishte mbetur i plagosur më 26 Dhulhijja në vitin e 23 Hijri dhe në mëngjesin e 1 Muharremit 24 Hijri ishte bërë varrimi. Osman Akhnasi rrëfen se Hazrat Omeri kishte ndruar jetë ditën e mërkurë më 26 Dhulhijja. Sipas transmetimit të Abu Ma'sharit, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu ishte martirizuar më 27 Dhulhijja. Përveç Tarikh at-Tabariut dhe Tarikh Ibn Asirit, Hazrat Omeri ishte plagosur më 26 Dhulhijja 23 Hijri dhe ai kishte ndruar jetë më 1 Muharrem 24 Hijri dhe në të njëjtën ditë ishte bërë varrimi. Kjo ngjarje është përmendur në Sahihun e Buhariut, ai pra si në vijim. Amru ibn Maimuni rrëfen: kam parë Hazrat Omer ibn Hattabin në Medinë vetëm disa ditë para se të sulmohej. Ai u ndal te Hudhaifa ibn Yaman dhe Usman ibn Hunayfi dhe u tha: "Çfarë keni bërë në lidhje me tokat në Irak për të cilat ju është besuar përgjegjësia nga kalifati? A mos druani se keni vënë taksën në tokë mbi normat e zakonshme? Pra, a kishin në të toka mundësi potenciale për të dhënë kaq shumë prodhim bujqësor?" Hazrat Omeri u tha: "A mos i keni ngarkuar njerëzit me taksat për te fuqisë së tyre?" Ata ju përgjigjen duke thënë: "Jo." Hazrat Omeri u tha: "Po më shtoj jetën Allahu, me siguri do t'i lë vejushat e banorëve të Irakut në gjendje që të mos kenë më nevojë për të lypur ndihmë prej dikujt tjetër." Hazrat Omeri radhiyallahu anhu ishte plagosur vetëm 4 net pas kësaj ngjarjeje. Transmetuesi i këtij hadithi ishte i pranishëm në momentin kur ishte sulmuar Hazrat Omeri radhiyallahu anhu. Ai përcjell atë ditë midis meje dhe Hazrat Omerit radhiyallahu anhu nuk kishte asnjëri përveç Hazrat Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu. Ai kishte zakon se kur kalonte midis 2 rreshteve, porosiste për të drejtuar rreshtet. Pastaj kur siguronte se nuk kishte mbetur ndonjë tëmet, dilte përpara, thirrte tekbirin dhe nganjëherë në namazin e sabahut në rekatin e parë recitonte surën Yusuf, surën An-Nahl apo ndonjë sure tjetër të ngjashme, duke i mundësuar njerëzit të mblidheshin. Sapo kishte thënë tekbirin, ai lëshoi thirrjen: "Jam vrar apo më ka kafshuar qeni?"
Pasi e qelloi atentatori, ai u mundua të largohej bashkë me thikën me dy presa që ai mbante me vete. Nga frika që të mos kapje nga njerëzit, atentatori qëllonte dhe plagoste çdo kënd që i dilte nga e djasta apo nga e majta. Kështu që ai qelloi 13 njerëz dhe 7 prej tyre nuk u mbijetuan dot plagëve. Duke parë këtë gjendje, njëri prej të pranishmeve hodhi mantelin e tij mbi atentatorin. Në Buhari është përmendur fjala burnus, që nënkupton atë veshje të sipërme e cila përfshin një kapuç për të mbuluar kokën, pra një pelerin të gjatë. Sidoqoftë, kur atentatori u bind se ai nuk kishte më rrugdalje, e vrau veten duke e prerë qafën. Ndërkohë, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu shtrëngoi krahun e Hazrat Abdulrahman ibn Aufit dhe e shtyp përpara. Ata që ishin pranë Hazrat Omerit kishin dëshmuar këtë ngjarje, por të tjerë që ishin anash nuk dinin se çfarë kishte ngjarë. Kur nuk dëgjuan zërin e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, për një kohë të gjatë ata thanë subhanallah, subhanallah. Atëherë Hazrat Abdulrahman ibn Aufi i udhëhoqi ata në falje të shkurtër. Pas përfundimit të namazit, Hazrat Omeri i tha: "O Ibn Abbas, shiko se kush më ka qelluar." Hazrat Ibn Abbas i kontrolloi vendngjarjen dhe kur u kthye, ai njoftoi Hazrat Omerin se atentatori ishte sklav i Mughiras. Hazrat Omeri e siguroi me pyetjen: "A mos është ai mjeshtër?" Dhe Hazrat Ibn Abbas i vërtetoi këtë. Hazrat Omeri u shpreh: "Allah e dënoft atë. Unë kisha dhënë vendimin për të sjell mirë me të. E falenderoj Allahun që nuk më erdhi vdekja nga një musliman. O Ibn Abbas, ti dhe babai yt keni dashur që të kishim më shumë sklever jo arab në Medinë. Dhe Hazrat Abbasi të kishte numrin më të madh të skleverve." Hazrat Ibn Abbasi i tha: "Nëse doni, mund t'i ekzekutoj të gjithë skleverit jo arab që jetojnë në Medinë." Por Hazrat Omeri ndaloi prerazi një veprim të tillë dhe tha që nuk është as pak e drejtë. E sidomos tani kur ata bisedojnë në gjuhën tuaj, falen në drejtimin e kiblës suaj dhe kryen haxh si ju. Pra, një numër i madh skleverisht kishin pranuar fenë islame. Pastaj, në sollëm Hazrat Omerin në shtëpinë e tij. Atë ditë gjendja e muslimanëve ishte e tillë sikur nuk kishte përjetuar fatkeqësi më të madhe se ajo. Nëse një njeri thoshte nuk do t'i ndodhë asgjë, tjetri i kundërvihet duke thënë truhem se ndoshta nuk do t'i mbjetojë plagën. Përfundimisht e zuri gjumi. Ai piu diçka që më vonë i doli nga barku. I sollën qumësh që ai piu, por e nxori gjithashtu nga plaga. Atëherë njerëzit kuptuan se ai do të ndronte jetë. Amr ibn Maimuni, Rafein mëtej, ne shkuam tek ai dhe njerëzit i shprehin fjalë të mira. Një djalë i ri u drejtua Hazrat Omerit dhe tha: "O prisi besimtarve, gëzohuni nga sihariqja e Allahut që ju keni marrë si sahab i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe sepse keni pranuar Islamin qysh në fillim. Pastaj ju jeni caktuar kalif dhe keni vepruar me drejtësi dhe në fund keni arritur martirizim." Hazrat Omeri tha: "Përkundrazi, dëshira ime është që këto çështje të jenë të barabarta. Dua që prej meje të mos kërkohet ndonjë llogari dhe as të më jepet ndonjë shpërblim." Kur ky djalosh dilte nga shtëpia, qarqafi po i tërhiqe zvarr. Hazrat Omeri i tha: "Thirrni këtë djalosh." Kur erdhi djaloshi, Hazrat Omeri i tha: "O nipim, ngre pak veshjen tënde. Pasi kështu do të zgjatet më shumë dhe ky veprim i yt do të konsiderohet tek Allahu më pranë devotshmërisë." Pra, në atë kohë njerëzit i vishin këmisha të gjata dhe i tërhiqnin zvarr për të treguar mendimasinë. Prandaj Hazrat Omeri radhiyallahu anhu këshilloi për të vepruar me druajtje. Pastaj ai u drejtua djalit të tij, Hazrat Abdullah ibn Umerit, dhe pyeti se sa borxh kishte ai. Ai llogariti dhe arriti në përfundimin se ai kishte se borxhi ishte afërsisht 86.000 dirham. Hazrat Omeri e porositi: "Nëse mundet shlyeni këtë borxh duke shitur pronat e familjes sime. Dhe nëse ai nuk shlyhet ende, shkoni dhe kërkojini ndihmë Banu Adi ibn Ka'bit. Nëse nuk i shlyen dot as shitja e pronave të tyre, atëherë kërkojini ndihmë fisit Quraysh. Por përveç tyre nuk duhet t'i kërkoni askujt tjetër. Duhet të shlyeni këtë borxh nga ana ime. Shkoni te Hazrat Aisha, nëna e besimtarëve, dhe thuaju që Omeri ju përshëndet me selam.
Mos e përmendni titullin prisi besimtarve, sepse ai sot nuk jem më prisi besimtarve. Thua ju që Omer ibn Hattabi ju kërkon leje që të varroset bashkë me dy shokët e tij. Në interpretimin e Buhariut, Umdatul Qari, lexojmë që Hazrat Omeri radhiyallahu anhu kishte shprehur këtë fjalë kur ai ishte bindur për vdekjen e tij. Nga ndalimi i termit prisi besimtarve, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu nuk donte të ngjallte ndonjë frikë Hazrat Aishës. Hazrat Abdullah ibn Omeri i kërkoi leje për të hyrë brenda. Kur ai hyri në dhomë, e gjeti duke qarë, Hazrat Aishën duke qarë me lot. Hazrat Abdullahu i tha: Omer ibn Hattabi ju përsjell selam dhe ju kërkon leje që të varroset bashkë me dy shokët e tij. Hazrat Aisha u përgjigj: unë e kisha lënë atë vend për mua, por sot unë i jap e përsi ndaj vetes sime. Pra i jap e përsi Hazrat Omerit mbi vetes sime. Kur u kthye Hazrat Abdullahu, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu pyeti që të ndihmonin për të ngritur. Një person i mbështeti atë që ai të ngrihe. Ai i pyeti Hazrat Abdullahun se çfarë lajmi kishte sjell. Ai u përgjigj: o prisi besimtarve, atë që ju pëlqen. Hazrat Aisha ju ka dhënë leje. Hazrat Omeri tha: alhamdulillah. Kjo ishte çështja kryesore që që më mundonte për brenda. Kur të vdes, më merrni trupin dhe bëjni selam Hazrat Aishës dhe thoni: Omer ibn Hattabi kërkon leje. Nëse më jepet leje, më çoni trupin brenda në dhomë për varrim. Por nëse më kthen mbrapsht, më çoni në varrezën e muslimanëve. Pak më vonë erdhi nëna e besimtarëve Hazrat Hafsa radhiyallahu anha bashkë me disa gra të tjera. Kur i pam duke ardhur, ne liruam vendin për to. Ato qëndruan për një farë kohe pranë Hazrat Omerit radhiyallahu anhu dhe qanin nga hidhërimi. Pastaj kur disa burra kërkuan leje për të hyrë brenda, ato dolën përjashta dhe ne dëgjonim vetëm të qarat e tyre. Njerëzit e kërkuan prisit e besimtarëve për të shkruar testament dhe për të imruar dikë si kalif. Hazrat Omeri u përgjigj se për të drejtën e Allah e kalifatit, ai nuk e konsideronte askënd më të denjë se ata prej të cilëve e dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë i kënaqur para se të ndronte jetë. Pastaj Hazrat Omeri radhiyallahu anhu përmendi emrat e Hazrat Aliut, Hazrat Osmanit, Hazrat Zuberit, Hazrat Talhait, Hazrat Saadit dhe Hazrat Abdurrahman ibn Aufit. Ai gjithashtu shtoi se Abdullah ibn Omeri do të qëndronte midis tyre, por ai nuk do të ketë asnjë të drejtë në çështjen e kalifatit. Nëse Saadi zgjidhet si kalif, ai duhet të përgjigjet kësaj detyre, përndryshe kushdo që të zgjidhet udhëheqës duhet të bashkëpunojë me Saadin, sepse nuk e kisha shkarkuar nga detyra se ishte i paaft apo të kishte abuzuar me detyrën. Pastaj tha: ati që do të bëhet kalif pas me i la amanet në lidhje me muhaxhiret, se duhet t'i njohë të drejtat e tyre dhe të ketë konsiderat për pozitën e tyre. Unë i lë porosi gjithashtu në lidhje me ensarët, që ishin banorët e parë të Medinës dhe kishin pranuar Islamin para se të mbrinin muhaxhiret në këtë qytet. Le të vlerësohet prej ensarëve ai që sillet mirë dhe vepron drejt, ndërsa ai që bën gabimin le të shmaget. Unë i lë amanet që të sillet me mirdashje me banorët e të gjitha qyteteve, sepse ato janë vende sigurie për Islamin dhe janë burime të ardhurash. Armiku plaset nga marazi duke parë lullëzimin e tyre. Ai le të kërkojë taksat banorëve të këtyre qyteteve me pëlqimin e tyre, për asaj që mbetet atyre nga nevojat. Po ashtu i lë amanet kalifit të ashëm për të sjellë mirë me dashamirësi ndaj beduinëve arab, sepse ata janë rënjët e arabëve dhe përbëjnë thelbin e Islamit, si dhe të mbledh parat për tyre nga ato që u tepërohen dhe ato të kthejnë nevojtarëve të tyre. Unë i lë amanet për të përgjigjur të drejtës së Allahut dhe të dërguarit të tij, që të përmbushen premtimet e tyre, nëse duhet të zhvillohet luftë për mbrojtjen e tyre dhe ata të mos ngarkohen për të aftësisë së tyre. Kur ai ndroi jetë, ne përsollëm gjenazën e Hazrat Aisha radhiyallahu anha. Hazrat Abdullah ibn Omeri e përshëndeti Hazrat Aishën dhe tha: assalamu alaikum. Omer ibn Hattabi ju kërkon leje. Ajo u kërkoi për të sjellë gjenazën brenda, kështu ai u shtri përbëri dy shokët e tij. Pas përfundimit të varrimit, u mblodhen ata njerëz të cilët Hazrat Omeri radhiyallahu anhu kishte përmendur dhe nisën angazhimin për zgjedhjen e kalifatit. Kjo temë
po vijon akoma dhe pjesën tjetër do t'ju rrëfej në vazhdim. पहला जनाजा है Sot po fillon gjithashtu gjelsa salana e Gjermanisë. Allahu e bekoft atë dhe u mundësoft ahmedianëve gjerman të përfitojnë maksimum nga kjo organizim. Kjo gjelse do të zhvillohet për 2 ditë dhe inshallah nesër pas dite do të mbahet sesioni mbyllës. Unë gjithashtu do të mbaj fjalim në të, i cili do të transmetohet nëpërmjet MTA-s në orën 3:30 sipas orës lokale. Programi i gjelsës së Gjermanisë po transmetohet në live stream për anëtarët e xhamatit në Gjermani, andaj gjermanët duhet të ndjekin këtë program dhe të përfitojnë maksimum prej saj. शाहिद की डिग्री हासिल की Pas namazit të xumas do të udhëheq 2 gjenaze në mungesë që do t'i përmend tani. पानी से और पुरसोज आवाज में Gjenaza e parë i përket Kamruddin Sahibit, i cili ishte misionar i xhamatit në Indonezi dhe ditët e fundit ka ndruar jetë në moshën 65 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kishte pranuar xhamatin në vitin 1972 në moshën 15 vjeçare dhe pas shkollimit të parë kishte dedikuar jetën në shërbim të xhamatit dhe pas e për të ndjekur mësimet e mëtejshme fetare kishte shkuar në Pakistan dhe me datën 30 qershor 1986 kishte fituar titullin shahid dhe në korrik të vitit 1986 ishte saktuar si misionar. Ai këndonte Kur'an me një melodi mëgjepse dhe në një zë mallëngjues. Ishte një shërbëtor i përkushtuar dhe i sinqert i xhamatit dhe ka shërbyer parafërsisht 35 vjet në xhamat. Edhe bashortja e tij thotë që bashorti im më thoshte që nuk je gruaja ose bashortja e misionari, por ti gjithashtu duhet të shërbesh në xhamat dhe thotë tregon që kishte një dashuri në besnikëri të veçantë ndaj kalifatit dhe nderonte dhe respektonte njerëzit që ishin të vegjël apo të mëdhenj dhe gjithmonë kur bisedonte me ndonjë ahmedian ai nxiste dhe i këshillonte për të shprehur dashuri dhe besnikëri ndaj xhamatit dhe ndaj kalifatit dhe i frymëzonte për të shërbyer në xhamat. Edhe kur takonte ndonjë jo ahmedian i bënte bisedë për tabligh dhe bisedonte me dashuri dhe me themshuri që e kënaqte atë. Allahu e mëshiroft atë वो कहते हैं dhe i lartësoft shkallët në xhenet. इज्जत करने वाले इंसान थे, बहुत सादा जिंदगी गुजारी, हमेशा करात पसंदी को तरजीह देते थे। Gjenaza e dytë i përket zonja Sabiha Harun Sahiba, bashortja e të ndjerit Sultan Harun Khan अगला जनाजा है dhe ka ndruar jetë ditëve të fundit në moshën 73 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. गुज़श्ता दिनों Zonja Harun Sabiha Harun kishte pranuar xhamatin përmes babait dhe babai i saj kishte pranuar xhamatin pas hulumtimit në moshën 18 vjeçare përmes Hazrat Muslim Audit radhiyallahu anhu dhe pastaj gjyshi i saj gjithashtu kishte pranuar xhamatin. अल्लाह ताला ने इनको Allahu i kishte dhuruar të ndjerës 3 djem dhe 3 vajza dhe një djalë i saj është dhëndri i kalifit të 4 rahmetullahi alayh. सुल्तान मोहम्मद खान Djali i madh Sultan Muhammad Khan Sahibi shkruan që vllai im i parë kishte ndruar jetë në moshën 2 vjeçare në një aksident, edhe kalifi i 3 rahmetullahi alayh në xhenazën e tij kishte thënë që Zoti Allahu do t'i dhurojë një djalë si zëvendësim i cili të jetë i bukur, i pashëm dhe do të gëzojë jetë të gjatë. और फरमाया Dhe ai gjithashtu kishte thënë që babai tim që un po shoh atë duke qëndruar përbërë jush. को मैं तुम्हारे कंधे के साथ जवान खड़ा देख रहा हूँ। E thotë që kjo është isha me fat që nga fëmijëria deri në momentin e ndarjes kam qëndruar me nënën time. कहते हैं अहमद खान Ishte shumë e dashur dhe u shmage gabimeve, nuk e përgojonte askënd. Edhe vajza e saj Mahmuda Sultana shkruan që nëna ime kishte natyrë të qiltër, të dëlirë, e rinte qetë edhe e heshtur dhe zotronte cilësi të larta, ishte e dashura e kalifatit, edhe kishte një lidhje besnikërie
të skajshme ndaj kalifatit dhe gjithmonë këshillonte, jepte këshilla të tilla dhe ishte gjithmonë e buzëqeshur dhe respektonte dhe kujdese për të afërmit. गीबत को सख्त नापसंद करती थी। Edhe gjithmonë kishte zemshuri për të sëmurët që ishin të varfër, edhe ndihmonte ata në mënyrë që të mos mësonte askush tjetër. Edhe vajza e saj e dytë, zonja Vëgjiha, shkruan që kishte një natyrë të qetë dhe gjithmonë jepte sadaka, jepte lëmosh dhe jepte lëmosh me fshehurazi dhe nuk pëlqente që të diskutonte ose të bisedohe rreth kësaj çështje që ajo po jepte sadaka. बेटी वजिया साहिबा कहती हैं कि खामोश Allahu e mëshiroft të ndjerën dhe e lartësoft shkallët në xhenet dhe u mundsoft fëmijëve të saj që të vazhdojnë në rrugën e mirësive dhe cilësive të saj. फरमाए, इनके बच्चों को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.